Deri më 4 gush do të vazhdojnë të vlenë rekomandimet për lirimin nga obligimit e punës për gratë shtatë zëna dhe personat e sëmur kronik në bëjë 16 vjetë, si dhe rekomandimet që të shmangin aktivitetet ndërtimore në ambjent të hapu në periudën nga ora 12 dhe në ora 17, kumtoj Ministria Shëndecis. Vazhdimi rekomandimeve të cilat ishin të vlefshme dhe javën e kaluar nga 22 dhe 28 korik është për shkak të paralajmrimit të meto nga Drejturia për pun hidrometeorologike, se deri në fund të javës do të vazhdojnë temperaturat e larta mbi 20 grad. Ministria thekson se në periudhë në vijim në vazhdimësi do të ndiqet gjendja dhe do të meren masat të nevojshme si pas kushteve të motit. Ministria e shëndetsis përkujton rekomandimet të përgjithshme për mbrojtin nga temperaturat e larta në pajtime planin akcizës për mbrojtin nga valet e ngrota. Gjatë ditëve ekstreme të ngrota rekomandojë që në hapsirat të mbyllurat të kondicionuara, ndërsa gjatë që të domozdoshëm në ambjentit të hapura të mundsohen pushimet të shpeshta në njëje. Të mbahit veshje i e ledh dhe mëngjyra të hapura, ndërsa gjatë ekspozimit të drejt për drejt në djelë dhe syza dhe kapelë mbrojtse. Gjatë rezitjes rekomandojt të shfrydzojt kreme faktor të lartë për mbrojtje, të konsumojt sasim më e vogële ushqimit, më shumë pëm dhe perime dhe më pak ushqim të ndyrshëm, të konsumojt sasit të më dhatë të lëngjeve, më miru i të thjesht dhe të shmangen pjet alkoholike. Gjatë hyrjes në automjet është të nevojshme një kujtë saktuar të aeroset automjeti. Personat e sëmur kronik duhet regullisht të amarin terapine për shkruar në konsultime mjek të amë, thuet nga Ministria Shëndetsis. Ministria përkujton edhe se në të gjitha qytetet në përshtet janë vendosur pika për rekomandime parandaluese dhe këshilla për mbrojtjen nga temperaturat e larta. Pikat funksionojnë gjdo dit në periudhën nga ora 18.30 dhe në ora 21.30. Në pikat kryhet matja e tensionit e gjakut dhe jepen këshilla për parandalimin nga motin ngrot dhe për mënyur të shëndec të jetës.